Sistemet në Shqipëri nuk kanë mbrojtje edhe pse janë shpenzuar miliona para, ishte ky shqetësimi që kanë ngritur për gazetarët pas përfundimit të mbledhjes në Komisionin Parlamentar të Sigurisë, deputeti demokrat Ervin Saljani, ndërsa nga politika në këtë moment energjik do të shkojmë tek një ngjarje e rëndë e cila është regjistruar në Çorovot. Është regjistruar një ngjarje e rëndë në Çorovot, pranë një shkollë atje. Për të marrë më shumë detaje, kemi kolegen Mimoza Sinanaj në qarkun e Beratit, e cila do t'na informoj, por dhe do t'na përcjell edhe pamjet për aksidentin ku është plagosur një imitur. Përshëndetje Mimoza, cilat janë detajet e para që vin nga ky aksident? Përshëndetje, një imitur teksa kalonte rrugën për të shkuar drejt oborit të shkollës, një mjet i Ford e ka goditur fëmijën. Megjithse për para oborit të shkollës kemi tabelat të sinjalistikës, kujdes, këtu kalojnë fëmi. Ngjarja ka ndodhur në orët e parë, do me thënë paraditën e sotme, dhe fëmija, pasi ka marrë goditjen, është transportuar me njerë për në spitalin rajonal të Beratit, pasi ka pësuar fraktura në të dyja këmbët. Ndërpo në spitalin e Beratit, një këtë po e kanë futur në salën e kirurgjisë për të bërë mjekimin, do me thënë, hemotation, dhe si pas raportimin të mjekve, marim informacion që fëmija është jashtë rrezikut për jetën, por po merë mjekimin. Ndërkohë që në vëngjarje, policia e Traparit kanë ndarkuar autorin e mjetit, e cilë është mjeti me targa A57-79-ODA, dhe e ka shëtëruar për në komisariatin e Skraparit, dhe po këqyret vendgjarja, pasi kjo aksident ka ndodhur për para oborit të shkollës, kur shumë fëmi dalin në sidomos gjatë pushimit të mafë, ose gjatë momentit që marin në orarin në mësimit, se ishte në mërën 10 të mëngjesit. Ndërko, ajo rrugë është një rrugë e cila ka lëvizje të shpeshtat makinave, Mimoza, dhe a ka policë shkolla ku mbyllë dera, sepse shumica e shkollave edhe në kryeqytet kanë edhe pra roje sigurie, ta themi ndryshe, për mos lejuar fëmijët, sepse ne pamë dhe pamjet shkolla është buzë rrugë. Po, shkolla është buzë rrugë, po të që rruga kryesore e cila rjetë shumë nga automjetet, janë të pak ta rrugët e Skraparit, pjesa me madhe janë me shkallë, kurse këto janë disa akse rrugore të cilat rjen nga automjetet, por shkolla ka edhe policë, ka edhe situash tabela, në të gjitha anët e saj, ku gjesë këtu kalojnë fëmi. Nuk dhjetë që fëmija, do më thënë, ka tentuar momentin, ka rënzilja, dhe ka tentuar të kaloj nga trotuari për në do më dhe në rrugë, dhe në dërko, mjeti do ke dal nga kësesa, si pas, me gjithë se po këtyre të vend një njërë, si pas policisë rrugore të inspektorit, policisë rrugore të Skraparit, dhe ende nuk dhjetë ka prej rrugën fëmija për momentin, apo mjeti, kur ka qenë fëmija, ka qenë me shpejtësi. Kjo ngelet më qyre nga autoritetit. Shkurtimisht, ka pasur do një reagim nga ana e drejtorisë të shkollës, si fëmija ka dal nga ambjentet e oborit? Ne informojemi që fëmija ka qenë duke shkuar për në shkollë. Duke shkuar. Duke shkuar për në shkollë, ndoshta ka kaluar nga trotuari për të shkuar në shkollë dhe aty ka ndodhur aksidenti. Kuptoj. Mirë, Mimoza. Mirë, unë të falenderoj. Do të jemi sërish së bashku nëse do të ketë zhvillime të tjera.